Një këmsor humbi jetën pasi u përplas nga një automjet në aksin e vjetër rrugor Lejsh-Lach, aksidenti ndolli rreth orës 6 të mëngjesit të së mërkurës pranë fshatit Markatomaj, ndërsa viktim beti Gjin Nikolli, 79 vjeç. I moshuar u përplas nga një makinë, teksa po lëvizte në anë të rrugës, dhe goditja ishte mjaftë e fort, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme 79 vjeçarit, ndërkohë policia e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, shoqëroi në komisariat drejtuesin e automjetit dhe nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti, që i mori jetën 79 vjeçarit Gjin Nikolli nga fshati Marka Tomaj.